Si që mund të sheni, jemi në qytetin e bugur të Prizrenit, vend ky që njëhet për shumë gjëra, për urat, për lumin, për arkitekturën e vjetër, por porashtu edhe për kalon. Megjithatë, sot nuk kemi ardhur për këtë punë, sot do të bëjmë një intervistë të veçantë me një prej futbollistëve më të mirë të kombëtarës së Kosovës në futboll. Dhe da të falenderit mas pari për intervjistën, të nisim me një gjirë dhe të qytetit tanë këtë në Prizren, ke orë pak për pushime qytetit tanë, që shetë u kalu këtë ditë, fillimisht, ke pas ndashta pak ma shumë kohë me pushu këtë pjesë e zonës e ndashta vite tjera? Po, si gjithmonë, ma shumë po lonë në këtu se sa atje, sepse këtu kam gjithë familja jeme, gjithë shokti kam këtu edhe kur rovi këtu po du të me taku me gjithë konë edhe edhe ta kem 2 muaj, 3 muaj pushim, unë apet çdo ditë jam kështu, jam me dikën, faktikisht të taku e të njoftu e... Po ty cëla pjesë e Prizrenit përqen, qka përqen ma shumë të ty në Prizren personalisht? Mi kam qef shumë të bëhe shumë zhumë, sepse edhe atërë kur jam punë edhe tash, edhe atërë kur kam qenë Shqipi, do nësi fëmi edhe tash, nuk e adhuroj shumë zhurëmën, edhe nuk e përmbaj dot, edhe ku shkojnë e darës, ma dhe gjithë, s'kam qef, po... Obligim dhe e nuk e adhuroj fort zhurmën edhe kam qef këtu të rinë në Shadërvan, pastaj për drek me shkuan dhe ka prevalla edhe me shëtit të anë mban qytetit. Vedat, jemi tashme me një pjesë pak ma të qetë qytetit, në pak periferi. Si që thamë, kemi bërë tash një intervistë pak në pytje lidhën me karjerën, me krejtë këtë vitë tonin. Fatkeqësisht unë e fillova që shumë keqë që një futbolist nuk e dëshiron të filloj qështu në një skuadrë të re, sepse mora lëndimin, hamstringe dhe pata shumë probleme, gati 2 muaj isha jashtë kushave pas të rritje, pa kur gjo, edhe që përshko në një nivel si në Serie A, është dashë me shku shumë atë përgatitën se ata qysh janë. Po unë e pata lëndimin fatkesisht edhe pas lëndimit edhe apat ata u kenë vendosëm për me mble mu, edhe kur i ka atje pas kontratës, unë këtheva apet pas i që firmosë, unë këtheva apet Stambol për këto punët birokratike, për viza, për kësisene, po kur e bona testin, dula pozitiv. Faktikisht përbje që pa para përgatitje sezonale, edhe me Covid edhe unë e fillova në mënyrë matë keqe, që është duhet së me faktikisht këtu me një shkurt e qimë minus. Kemi në fakt një shqiptar që kemi në Lazio, që është iglitare, cilat janë në marronjet e tua me të atje? Iglitare aty është një legendë i vërtet, sepse ka besojse 16-17 vite që është aty, edhe ka marrë 2-3 erdhurat atë matë mira si drejtor sportiv. Edhe aj ka pas, ka gja një farë presioni për shkak se është ka pagu një shqiptar tjetër, 18 milion, 20 milion me bonuse me tjera dhe që është transferi më i shtetë një historit Lazios, besoj si i 4 ose i 5, nuk jam i sigur. Edhe u konë në kogja problem, edhe pse jam shqiptar u konë problem tjetër, sepse thënë që ja që marrë dhe një ndryshe, po faktikisht unë e iglitarën vetëm e kom pa në televizor ku ka lidhë me kombëtarën e Shqipërisë, nuk e kisha njoftë ma heret, përshka kësi transferit e njoftë edhe është, mund të them është në buri fjales, edhe më kanë ndihmuar shumë kum pas këto problemet që janë jashtë fushës shembull që po më kujtohet me dokumente, me këto gjyra dhe më kanë ndihmuar shumë. Një është mendimi për ardhe në trenerit tri në skuadrën e Lazios? Po Sarri është treneri madhë, në faktikisht u konë me Chelsea, Juventus, me Napoli, në më thonë, ka pas, ka marrë kogja do ekipe, ka u dhe që dush më konë, jo vetëm si trener, po edhe si njeri, i mirë për me udheqë këto gjitha të yjet e futbolit që janë. Edhe kur u emru Sarri, pata i edhe atër kur u konë trenerës në Chelsea, kur u konë Napoli, edhe pata pa faktikisht sistemin e lojes e di qysh është, tek është, po edhe pata pa shemru ajtë kalujt edhe me Giroud, që është paka shumë përngjan me stilin me mu, edhe jam optimist për shkak kësaj që muj me depurtu në taktikën e atina. Të rritë, të vazhdo është Lazio apo do tjetë dhe një lëvizje tënde në ndonjë këtë tjetër? Unë nuk besoj që Lazio që ka investu 20 milion edhe mundohet vitin arshëm me të largu për 5-7 milion, apo ku ta di unë 10 milion. Edhe nuk është në dorë teme,
kam edhe 4 vite këtë tjera kontrat, edhe është total jam i bazu me Lazion. Që i e futbolist i pare këmëtarës e Kosovës, a që ke lutë në Champions League. Mu i me thonë se u kanë desha e parë që pëta lutë me Kosovën, e kumë pas qasi emocione, edhe desha e parë që pëta lutë në Champions. U kanë ajo që u pëta fut me Dort, mund pjesën e dytë, po si formacion pëta fillu kundër Zenit. Edhe ajo, këtë bota i din që mire në sport, ajo kënga e Champions, do më thonë para se të fillon loja, është me dhe vërtet po të fut në një atmosferë shumë ma ndryshe. Pa ma parasysh kundërshtari kush është. Cili është ekipi favorit, mos të parashikoj diçka që nuk e di? Po, sa i përket për favoritin tim, favoria janë ato që është, do më thonë fuqia botërore, Gjermania, ato të, po unë po thomë se si vjetë Franca, me këthimin e Benzemas janë forcu edhe më shumë edhe mujnë me arrit kupën. Qëka është mesaj jetë dikur që ka qef më bunë si Vedat Murici? Visulmu si arshëm i Kosovës? Po, nuk du të munal punuar, du të punojnë edhe pse e di qëfar kushte janë, se unë jam konë akoma kushtet matë fështira se qysh janë tash këtu që përlujnë në Kosovë. Po, duhet me punu, edhe është një fjala që edhe ti jetë aku me Migjen tash aty, Migja e më ka thonë gjithë dhe kur se arroj, ti vetëm punu, se aj dhe ma mjem janë konë dërtë pare që më kanë shty për futbol, dhe aj, edhe atër kur pata dashën e me lon futbol, në jo se s'po shkon Migj, dhe qojmë edhe aj më patë re që jo, ki me lon futbol e atër kur thonë mune, pa të vë, edhe është fjala atina që aj më patë thonë që ti vetëm punu, zotin njerë se nuk ta hup kur. Edhe është e vërtetë.